Edhe përgëzoj për arritjet, e kam po disa video, komentet edhe është vërtet e knaq me po ato dhe me kuptu që kam mujt me undimu shumë e shumë njerëzve cilët kanë hale me shëndet. Pyetja parë është e emja, cila është menyja ditore juja që e përdorë në shem, personalisht e juja? Pyetja është me shumë vënd. Unë nuk është se i kushtoj në i kujdes shumë të rëndësishëm dietës ti me ditore dhe a i regjimi ditor imi në përgjithsi është i prishur sepse nuk mund që të respektoj vetë vetën të iki për pushimin e drekës kur ajo klinika është me njerëz. Por, në menun ti me ditore, mendoj që nuk mungojnë antioksidantët e fuqishëm, pra produkte që meren nga natyra. Atëhere, tek menuja ton ditore, mendoj që nuk ka munguar veza, nuk ka munguar nga njerë to produktet e tërshërës, nuk ka munguar nga njerë ajo tranaja në stinën e dimrit, dhe të mos ta quajmë një medikament të thjesht atë tranans, është plot me aminoacide, plot me fermente, çajrat bimor nuk diskutohet.